Dalin pamjet me të bukuran nga dasma, vajzat e shyhretes shfaqen bashk me leartën. Se fundmi është martuar kunota e leartës, Urata Tërnova. Ajo ka bërë një dasëm madhështore, ku kanë qenë shumë tëftuar special në ditën me të rëndësishme të soj. Të praneshëm kanë qenë edhe vojzat e shyhretes, Ingji dhe Gresa, ku në një imazh të publikuar nga Learta, ato të trija shfaqen të lumtura krah njëra tjetrës. Në këtë pamje, se cila po duket me bukur se tjetra. Kujtojmë që Learta ka një lidhje të shkëlqyeshme me kunotat e saj, ku her pas here shpërndon fotografi të ndryshme në rrjetet sociale. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.